Çmimet e produkteve bazike thuajse kanë pësuar rritje të përgjithshme dhe një nga kategoritë e shoqërisë që ndjen këtë rritje janë edhe pensionistët. Në Shqipëri, paga mesatare e pensionit shpesh rezulton e papëlqyeshme nga pensionistët. Kjo për faktin se e tillë, mosha delikate kërkon dhe një kujdes më të madh për veten. Kjo fillon që nga ilaçet për të cilat ata mund të kenë nevojë, por edhe nga jetesa shpeshherë vetëm me të cilat ata përballen. Jo rallë shohim të moshuar që përballin të vetëm jetesën, me kosto shumë të larta dhe me një pagë të pamjaftueshme sipas tyre. Ata shprehen se kanë të vështirë të përballojnë të gjithë jetesën me pagat e ulta të pensionit, dhe shpesh disa prej tyre pohojnë që janë futur edhe në borxhe për të kryer nevojat e tyre. S'na del, po çfarë bëjmë shoku? S'na del. Po vështirë, po çfarë bëjmë? S'kemi çfarë bëjmë. Ai sa kemi, na japin, na jam. Të mjaftueshme nuk janë. Nuk janë mjaftueshme, po me ata din vetë, çfarë themi neve? S'kemi çfarë themi. Sa të vështirë keni ju? Po sa të vështirë, uj drita paguim, u lenë, u s'kam dalë her pension se ashtu, po kam muhabetin, edhe dal, sa të ndali pensionin, ja 100-120.000 lekë, nuk del, as nuk del, me thjale, e që të bojon ma do? 30.000 duen drita, 20.000 duen uj, i kar telefoni, unë për buk. Do ha, të laj drita, të laj uj, të pres mikun, të pres një shoqet për një kafe, kafen, po se diskutojmë, po hajma. I përshtatë që nuk është, po që mund zhitë ka që janë të shtetit. Përshat nuk është. Po nuk dela jo, po hajmë. Çfarë do mosh? Është shumë e vështirë dhe nuk e kemi të mjaftueshme. Instituti Kombëtar i Sigurimeve ka vendosur që nga një korriku i këtij viti, pensionet e dhëna deri më 31 dhjetor të vitit të kaluar të zhurnohen me 5%, pensioni social i pleqërisë gjithashtu do të rritet me 5%.